Ne jemi ndryshimi, jemi kandidati për deputeti Partisë Demokratike në Berat, zoti Astrid Velia, i është ndalur edhe në lagjën 30 vjetori të qytetit të njëmbi një dritareve, ku ka biseduar me banorët e kësaj zone. Ndërkohë që nga ana e tyre, qytetarët janë shprehur të bindur për fitoren e zotit Veliaj në zgjedhjet e 23 qershorit, pasi sipas tyre, Astrid Veliaj është njeriu i fjalës, por edhe i punës. Ndër të tjera, banorët e lagjes 30 vjetori shprehen se këtë herë do të ndryshojnë ka, nga majtas që kanë votuar deri dje, më 23 qershor do të votojnë për kandidatin e Partisë Demokratike, zotin Astrid Veliaj. Unë jam i krah, ai po bën punë. Edhe votat që se merë përdajan berat, vetë nga i do t'i marin. Ka i ditë se unë jam i majtë, po deputet të popullit, zhjithë nga populli. Edhe a i do zhjithë nga populli. Po ata të tjertë janë zhjithë se ja ka zhjithë partia dhe janë listrën. Edhe e zhjithë listra, e zhjithë karikja. Se po tjetë që këshu balë, a i me muar, jam maru se mera i. Zotë ja stritë, po t'i ishe balë, me këtë doj që t'i ishte, do t'a kësha marë. A i takzojmë me gjithë shpirtë. Unë nuk jam i djathë. Jam se sërë. Por ai është njëri që respektohet nga majta. Fushata elektorale deri tani është fushata e qetë, e rregullt, pa ekscese në Berat. Besoj se do vazhdojë deri në fund kështu. Populli i Beratit është popull me kulturë. Unë mund të flas për zotin Asrivë dhe për universitetin. Për këtë gjë pozitive, shpresoj ta forcoj, të rritet niveli dhe Beratësit të ndihen krenar për universitetin. Edhe fshati që duket do kallausja, mbaroj kaq. E ka të fituar, të marr 100%. Kemi gënësin e madhe se pas ka qenë njeriu i Zotit për neve. Dhe për gjithë Beratin. Prandaj jemi gati, unë si fis, profesor fisin tim, jemi fis i madh. Ja japim votat me gjithë shpirtin tonë dhe me gjithë fëmijët tonë. Të kishim gjallë ata që kanë ikur dhe ata do votonin për zotin Masrit. Kënaqësia ndaj tia dhe puna që po bën. Sepse po shohim me shpirtin tonë çfarë bëhet. Këtu diskutohet nga njerëz që janë të qeverisë së bashkisë që mos votoni për të se do prishim universitetin. Pse do prishim universitetin? Kush e bëri? E bëri Zoti atë. Peshqir për Beratin. Pra dhe pse ne mos krenohemi për te. Pra dhe për këtë kemi kënaqësinë e madhe që na roft 1000 vjet dhe ja bëf zotin mbar dhe të marri votat me gjithë shpirtin e familjeve tona. Këtë do të ketë gjithë jetën për neve, këtë menajim që ka zënë. Dhe jemi të kënaqë dhe e dim shumë sigur që do e vazhdoj, sepse çdo gjë e alëm zotit edhe Astrid Veliz. Shko e kam djedhur nga fillimi fushatën e dërim sot. Para Astridit kemi respekt. Më përpara se kemi njohur që kandidat të universitetin, ka bërë punë të madhe në Berat, por universitetin, edhe e me atë shmime që je vetë në universitet, e shumë lirë. Plus, po bëmë punë tjera për jo rrugët, jo ndë, jo për fshatra, plus e shë njëri mirë, familjar, indeshëm, i regull. Edhe të majtët, po këthe i sytë në Astriti. Ja nga tjerë, po nga Astriti që e njojnë, që po bëmë punë të madhe, punë të regullët, pa interes, pa gjë. Sëse ka nevojnë tjetë deputetaj. A i më bëhem vetëm që është vetë njëri u që gjymërë të si mund themi, pa mirës. Për sa kanë thënë që japin lafin të majtët, 50% do të japin ata, plus të e gjemi të djallë, japin. Po 50% janë këthyrë në rështriti. Lajë që thoi 100%, po 50% do këthyrë janë. Gjatë gjithë kohë se kemi ndjekur dhe votat tona janë për zotin Astrid Velia. Pse? Shikoj si është stadiumi këtu për qarë, asë një punë nuk është berë nga bashkia. Shikoj shtesin që ka premtuar, asë gjithë s'ka berë. Tani për 2 javë, për 3 javë, Saru ka berë në fshatë. Puna një, pa lepa staj të tjatë, si njëri, si... Qarë vlerësoni ju ke figura e ti? A ishtë njëri nga i gjithashë, puna dhe ndëshmëria dhe me gjithë koreksia. Dhe ne besimi që kemi të ka i është i patundur që do vazhdoj pa tjetër me të rritëm. Që marrin dhije njerëzit, edhe gjë me madhe ajo është, po nuk patë shkollë, s'ke kulturë. Edhe këte ka bërë Astrid Velia, bravo i qoftë. I jemi shumë minjohës, unë për vetime dhe gjithë ata që janë njerëz të vërtet që duon dhije, duon të mirën. Me mira u beftë, ne urojmë që Astrid Velia të bërë deputetë. Në radhë të parë, politika është puna, pasaj politika. Se po nuk punove, nuk bëndo politikë. Kështu që këte që ka bërë Astrid Velia për Berat dhe Gjemave. Unë për veti me bërë saj shumë. Kam qenë gjithmonë me pikë pamje të majta. Kam votuar era ndë dhe erë këteja, nga të dy anët, sidomos në fillim të tere donim demokracinë.
pastaj votova dhe majtas. Ku të më mbushe, por këtë radhë, jo këtë radhë, po gjithmonë tani do votoj djathas. Kam respekti më të madhë për deputetin e ton të Beratit, zotin Astrit, edhe për punën e madhe që ka bërë në Berat. Një investim kolosal që është universiteti. Përveç universitetit, një ndim të madhe po jep në zonën ton duke shtruar rrugët e komunitetit, duke bërë shtëpi, është njëri i dhimbshur, është njëri human, të tëra cilësit më të mira, çfarë nuk i ka ky deputeti ynë, ne kemi pasur edhe më përpara deputet, po asnjëri nuk i qande allet me popullin. Gëzohem dhe uroj që zoti Astrit edhe nuk diskutohet që do e marrin, po të ketë sa më shumë për krahas. Karakteri njeriut në radhë të parë, humanizmi dhe puna, investimet, këto më bëjnë mua të ndryshoj. Asnjë deputet nuk e ka bërë, jo deputet, por edhe këta të bashkisë. Asnjëri nuk ka vënë ujë në zjarr për qytetin. Kjo më bën mua që të votoj për erë, për... E të jemi bindur, jam i bindur. Edhe njerë, i uroj suksese. Edhe jam i bindur që ai do jetë me gjithmonë, nuk do na arrojë.